valon. Jo, nuk besoj që duhet më haru, duhet pak ora mushi me Fatmir Limën këtu skiçë ora. Pse? Sa ata filikoçën gojë kanë. Ne herë kam shumë filikoçë si më shojnë pet Leo. Kështu që ky takimi është më shumë pak a shumë nashta mu më dog se i dëgjova kët analistat, nashta është pak a shumë frikë për me hinë zgjedhje. Edhe shumë letë është. Kur i shete që vish dy partite o kanë të gatshme me hinë zgjedhje, dhe më thonë, vetë vendusë e për të kësë pëtutën me hi, e këtë tjerë gjatë, dykush me qenë shorri, dykush s'pi pëlqenaj, Fatmi Lima jëse kjo, edhe me një herë. Tri vjetë kanë shujtë, mësë me shohë, vetë vendusën, vishë ka vi. Batën me ju gju për të kësë me të porën. Qa o kjo platformë me këtë ty në partijë politike? A qa minuin? Dhe më Ramushi, Limaj, Abdijiku dhe kësh. Mërzual Bikurtina, pa për dëkëna, e që është ku për dëkëja? Me bo koalicjana, po, ata në hogë e lojna, është shumë problem këtë punë. Problemi e që këta në pa iniciativë, s'kam fullë që tri vjetë, kër hindi kështë takim, ju pengën. Do me thonë, nuk kam njaftu, mi qunë hogë, pakë, vishmi përshkatu për muri, leo. Edhe në ashtë anginë, asatër janë. Se janë drenicës të nej, të nej e gjoj një behone tjetër, e një behone tjetër, e behone dhe, bëne diqka? Një nat, ju ka vy LDK-s këtë partia, pe 26% në 1% me dollë. Njëher i ka vy Albin Kurtit flamurin e dardanis me sil, me dollë këtë LDK-ja jam vetë vendosja. Halo, ko, meq, dzugajt, minister, qeverin Kurtit që ju ka metë në gjysë, Abdijikut, ajo është zoja. Rizvanulli, shoqe ngushtë e zugajt Prishtinës për parim i ramës. E pëse s'po bëjka Mimli me full me miqis zhjithë? Fak, Mimli ka qemi një dorë, cilin ka qenë tëftuar edhe lider tjërë. Batën, përgjesim dotën e zhjithë, une e këmë shku para dy jove publikisht, këmë thonë, ja 23, ja 30 qërshurje dotë zhjithëve, ose 13 tëturi. Pse? 23 është dilja e 30 qërshurje, teknikisht me vënisa është zërë me arritë. 30 që është me arritëshme, teknikisht. 13 të turit, dilja e dytë e të turit. Ajo i konvenon vetë vendusës. Pse? Për të këja ko interes. Pe i bisedimev që i kompost me lider me njerës për të këtë kërisis. Ata dojnë me hinë qërshur, ose thujnë pëse me hinam të turë, kërë 2 mujë, 3 mujë i përfundën. Vetë vendusës që pe kryjë. Vlerësimin i përfëndon në vetë vendusë mandat, atër hina në zhjetë të regullë, pa që o furja me hinë në zhjetët para këshme, në të tërë batën, kërë shkërë të kryjë mandatë në Albin Kurti. E dhe Albin Kurti për lipë të tërën, pëse? Dë vitra, dë pore, të kërën mënotet me mujtë mjau që kipë. Jënë i gru e veqë atje, jënë i thmi që të mitë pasi, mi që gu ka një qenero ma kështë, me blivë vut me po republike. Për të këja është interesume me hi në qërshorë që mësë me lonë që atë skim. Që mësë me jepë ku, soj qeverje që se ka shpengu. Aste një cenë për posasoj urës, stara dramë të Bek Berisha, bilesot fulla me Bekën, i thash Bek, pëse s'pipën të sklika të qaj ura, me farim dhe rua Albin Kurti që, ade, sol të sportit, s'kam bilet të ura, mi po të sklika si Rambo. Edhe është... Për të këja me emnimin e Bedri Homsës, i ka shtim barikon. Ok, hajde se i diskutojmë që i ka opë shumë tema, varem që përbë se ka nevoj për mu diskutu dhe me tjim. Personalisht, Leo, para se me hi, se po s'menon diko që i kom në e farë tendinëse, ju, onë e mene që po tu të mbezgjedheve, edhe pse vlo që është problem u mërë, pra Albin Kurti me thonë, hajde burre që jesim do të nëzgjedheve. A mara ma boj. Që bjen vetë vendusja, në kojde, me lypë ndimë për për të këtë. Vatë mojë, qëre, edhe rëngjinu se së një mbronë, asaj dzeni që e ka gjithë një ide specifike, së një mbronë, që rrëni dy ure gjysë me mirim që hashim thosë që pej hoge, bret i shkon kështonë për meblin në kuptoj, a be lordi nëse kom prita, që në shkon dorë, që këshë shkon, atin, kjo furja e re, se që isha be lordi rrën këshë me Albinin, po, kërja ka morë atë fërë shurdhusin Gjelashvijës, lëhatin, kësha shuqërë që ja ka morë, se mos pahire të nepi dhe lalti e gothit. Kështu që kjo një show palidhje.
i ke partive politike që tutën me një zgjidhje, të në ku në thujmë personin Albinin, kër vjen kuva bedhona hadi për jina zgjidhje, jena nuk për jina se PDK-ja për jnë koalicion. Nuk gëzëm PDK-ja me jnë koalicion, asë nuk o dëshirë. Koalicion o vish një parti me dy kom, filikoqën nguje ko. Atë kujtu e të Ramushi kër i bëjke filikoqës, brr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 
shërimen, të portjen. Sërse, nëse Albin Kurti i ka nërë 40 deputet, nëse Albin Kurti i ka 1.400 deputet, atëhere dole të dërkën. Folja është që a bojna 2026, në shumë tema tjera i foljem, kush do tjetë, a do tjetë vjusa me prindoni, me uniforma, me helikopterë, me atë kirën me kuaj që e ka qita të? Apo do tjetë prezidenti kush tjetërë? Na jena me një cirkus, troll, që o marja e zotit, dhe me thonë, pehupim një njuhja atje në këshilë të Evropës, e kena një prezidente, që ja lipin zgjedhet, ja hupim atje, ajo që 7 ditë në Amerikë, nuk orë të. Dhe me thonë, që mi thonë këti poplët? Qysh kanë me hi njerës që 8 vjetë jenë zgjedhë deputet? Pse me të vendu se e ko probleme në ma boj me një zgjedhë? Jo, Albini, me të vendu se konë Ferizaj 7 deputet ma odla si në gjë. Kur Rajmu nuk zgjedhë, Dimal Bosha se dhja dhe rizgjedhë. Mifi gjithë ditën dhe dhe me e lonka, se dhja zgjedhë në mu. Ata i ka bojt një varë frime. Kjo qika që dhe kjo, ma tu është ka si kësi e buksit. E këqyri ma do të dem, jo jes, pe karikoj batën këtën, kariki më politika, si më ne. Unë ma serios e humor janë, se politika sën, që i lirë është ati ma serios e unë e fu. A ti komentojmë që të pjesë, pra, batën i ndërhyre që pëse kina me, që ke që kjo, që ke dorë kam rëmë shme? E para, dy kanë qenë dilema, nëse Albini e pranon, ose kjo që vedi e dërgonë në gjukatën kushtetuse asociacionin, nuk shka në zgjedi, pra su se i duhet ko konsolidimi për diskurse për tjera, dhe do të vishin zgjedit e regullt. Por, fakti që na po flasim për zgjedit, dhe pas njesër vendoset nuk kemi në agjen në këshillin e Evropës, tregon mjaftushëm, tregon mjaftushëm, nuk do të antarësot Kosovë. Tregon mjaftushëm, pse Albini ditën kur ka kuptuar se nuk e dërgon në asociacionin, e hap temën e zgjedhjeve për ndërtuar një mjegull politike cila është paqe vjetër si spin politik, sa që tregoj edhe Valoni në 10 minuta se vëmendja totalisht nga një gjë e cila është gati shumë serioze, e rëndë serioze dhe fatale për neve. Mos andarësimi në Këshillin e Evropës? Mos andarësimi, jo vetëm maja, mos se përveç asaj andarësimi në Këshillin e Evropës ka shumë gjëra, tregon se zgjedhjet janë për të ndërtuar një rrëfim tjetër pas zgjedhor. Qa të më thonë kjo? Neve do të në vije keq kur Spanja në fund të muajt ose në mas lartin e fillim qershorit do të një Palestinë si shtetë. Edhe kur e një Palestinë si shtetë, një vend qëfar është Spanja, Palestina nuk i plotësën nas një prej kushteve për të njërë si shtetë për shkak të rrethanave që i ka, për shkak të kufirit, për shkak gjitha. Jo, është, po flasim për vendet të cilat kanë. Dhe, nëse Spanja një, kjo do t'ishte, duke qenë pjesë e këshillit Evropës, do t'ishte presedan një jashtë zakonshë, që ta ngrisim si qështje, si mund t'a njohësh Palestinën. Të dorga. Kjo shumë rëndësishme, besam se e di që për shikusin është diçka tjetër, por në këthejemi edhe në retorikën e zjedhës, ka problem.